Pyshja Rama Meta dhe takojmë tyre janë zhytur në një korrupsion të shfrenuar, në një gardë eshme, ku është më kush të kapë më shumë tendera, përfitime, privatizime, koncesione, qindra miliona euro pondajnë me klientelen, me miqët e tyre, teksa ju dhe qytetarët gjithë vendin janë kufitë mbietesës. A nuk është ky model prezent edhe këtu në Kukës me kryetarin iket bashkisë Kukësit? Pasi abuzoi me fondet dhe me administrimin e qytetit, gjeti kështre të klesëia Ilir Metës. Bashkjaku juaj në ikje e kuptoi mirë se jo vetëm demokratët, jo vetëm e demokratët, por dhe me kuksianët e ndeshëm dhe fisnik i kishte të ndara rrugët, sepse demokratët dhe kuksianët nuk mund përfaqësohen kurrë me një Ilir Metë që quhet Hasan.